Komandant të Vlora takon bashkëpunëtorin Alushala dhe shok të shumë të ilegales. Takimet për meritat e komandant të Vlorës me këtë rast u thanë se ishin të mëdha. Fillimisht ju faleminderoj gjithve, është ndirë dhe kënaqësi në emën të veprimtarëve të çështjes kombëtare, në emën ish anëtarëve të ilegales në Kosovë e region Prizrenit, në selinë e veteranëve të luftës UÇK-s, e cila o bërthoma e shtetit të rritë Kosovës, presim një mik, një njeri që i ka dhonë shumë fillëve të para të organizimin të armatosur të luftës në Kosovë, dhe është ndërë, naturisht, pas afër 30 viteve të rikthehemi edhe njerë të evokojmë kujtime nga momentet sa dramatike, qaqe dhe krenare, sepse pa ato zhvillime dhe momente nuk do të ishin ku jemi sot. Kështu që ky mik i madh i Kosovës, i cili ka bërë shumë në atë periudhë, është në mesin ton dhe i dëshirojmë natyrisht mirëseardhje në Prizrenin në Kosovë dhe në vendin që identifikohet me rezistencën e armatosur, pra selia veteranëve në Prizren. Unë po shpresoj se ju do të rikujtoni disa nga momente, pse jo dhe disa nga personazhet kohës, një pjesë e cilve nuk është mesin ton, dhe përmes jush, natyrisht edhe ne, do të shkoqisim sekuenca të atyre lidhjeve dhe të atyre momenteve. Urdhoni jeni në mesin e shokëve dhe miqve, edhe pse ndoshta dikon nuk e ke njohë drejt për drejt, po sigurisht se jekon pjesë asaj visë së organizimit. Shumë faleminderit. Në shtado, ta fillosh apo? Une me emën, po e... Me emër. Po ju përshëndes, zoti Leonard Beqeri, ish komandant Vlora i viteve 90-ta, e 89-ta. Pastaj detyrimisht duhet ta përshëndes dhe guvernatorin e Paqes, deputetin Koqetarierin, Agim Merën, dhe ju e pashtë veprimtar të çështës kombëtare, Zafir, Bedri, Azer, Esat, Mohamed, sekretaris i gjithë pranishtë. Është kënaqësi që të kemi këtu, pas 30 vjetët të evokojmë disë kujtime të vjetra, e pupojtojmë me Zafirin, fillimisht t'ju japim juve fjallin e pasaj ne do të bashkë bisedojmë për teme që të gjithë që kemi prietu. Pas një kohë shumë të gjatë, sot në shoqatën e veteranëve të luftës e ushtrisë shërimtare të Kosovës, Dega në Prizren ka ardhur për të takuar e njëherit edhe për të evokuar fillet e ilegales dhe armatimet e para në Kosovë, Leonard Beqiri, komandant Vlora. Të takoja, por miqë e shokë që kemi punuar për një çështje të madhe, sot nuk jam mes nesh, por ne flasim lirshëm dhe gëzojmë kontributet, gjakun gjatë derdhën për këtë Kosovë. Sot jam i nderuar, jam në selinë e veteranëve të UÇK-s, në Prizren, në mes miqë të patriotës që ju kam njohur shumë për para gati 30 vjetësh, ndoshta me emër nuk kemi për shkak të ilegalitetit, nuk kemi njohur, por ato emra që ne kemi ditur, kjo ne ka bërë pak të vështira dhe komunikimin që takojmë pas kaq vitesh. Unë i falenderoj për këtë që nga keni bërë, se gjithmonë Kosovës ka qenë dhe është për ne, është një fjalë, më kujtohet një shprehje e Churchill Stopullit, që thoshte, unë nuk kam luftuar për shtëpinë time, por kam luftuar për vendin tim. Vendi im është gjithandej që flitet gjuha shqipe, kudo që janë shqiptarë në trojet tona, dhe kjo është shtëpia ime. Më vjen mirë që të gjithë jemi këtu dhe po kujtojmë ato kohë dhe të falenderojmë dhe jemi njohës atyre dëshmorëve, herojve që sot si kemi këtu. Të paruar do të jenë dhe do të kujtojnë gjithmonë në shekuj për këtë që i ka dhënë Kosovës. Ne flasim për të ardhmen me një kundërshtim edhe me një shikim për të kaluarën. Gjithmonë duhet që e ardhmja
duhet të ndërtohet me themelet fuqishme duke vlerësuar të kaluarën historike dhe luftra që ka bërë kjo, jo për 2 vjet, po në shekuj, për e vitet që në dha ndirim, duke u qënë minjohës 2400 në Mosgaboj të dëshmorve, 15.000 të vrarve, 5.000 të zhdukurve, dhe më dhe një masakër e tilë, këtyre viteve nuk e ka njohur, dhe onë të pak të në Balkani dhe Europa, po prapë këtë kom ka mbjetuar falë punës, ka egzistuar gjua, kombi identiteti falë kontributeve tue, unë të nderoj, duke filluar nga Lushi, nga Bedria, të gjithë ju dhe Zaj, që të më fali për emrat nuk e tisi, po do të doja që të bëni një bashkëbizetim të kujtonim ato kohë, unë e thanë, në 88-ën kam marruar studimet, jam emëruar oficer i gradës të parë, se donë të gjerë në Kukës, në Morinë të Kukësit, dhe shpejt kalova detyrat dhe jam emëruar pas një viti komandant i batalionit mitralier të Morinës në Kukës. Në vitin 1989, ka qenë mars, ishte kohë do me ftohtë, dhe na njoftojnë, unë sisha komandant, po kam qenë ose e shef shtabi, pilon një masakër. Ne kaluam ushtria shqiptare në atë kohë, morëm urdhër që të kalonin në gatishmëri, sepse në zhurë pati një revolt në shkollë, u kthyer një revolt popullor në fshatin e Zhurit, që është një gur themelje për luftën shërimtare të Kosovës, dhe ne, edhe unë dhe gjithë ushtarët e tjerë, 1 kilometër ose 200 metra brenda kufirit shqiptar, shikonim mjetet serbe dhe ushtrinë serbe që i kishin përballë, dhe 1 kilometër më thotje, 2 kilometër në brendësinë kufirit, briteshin vëllezërit tanë dhe ne s'bënim dot asgjë. Mos gabojmë, ka qenë 28 marsi 89-ës dhe ka pasur 3 djemë të vrarë, dhe njëri ka qenë vetëm 11 vjeçë dhe rreth 52 të plagosur. Dhe quheshin terroristë, një fëmijë i klasës 5. Pra, gjithçka, një emocioni do tillë, ata e kanë përdorur gjithmonë. Kjo ishte një, unë vetë jam me origjinë nga Vlora, dhe ka qenë një, ajo brimosje që kemi nga familje tona, historikisht gjithë kombi shqiptarë, që Kosova është Shqipëri dhe Shqipëria është Kosovë, pra s'ka ndarja asë Kosovë, asë Shqipëria, asë Shamëri, thashtë pak më parë që Shqipja është ajo që nga bashkon identiteti jonë, nejmi shqiptarë dhe jem të gjithë bijë të një nënë dhe është dhe ty rajonë që aqë më te për unë që ishë ushtarak, këtë të jam, atë që kisha në dorë mundësim. Nga informacionet që si fillim, tani, thjesht për biset që kam pas, kam kërkuar dhe kam dëshiruar që të informohesh si kanë qenë strukturat, a ka pasur struktura që lëviznin konkrete në atë kohë, dhe më është thonë që ka pas struktura që ka struktura në përmjet institucioneve shtetërore, që të asaj kohë, sidomos ushtarake, që ka struktura dhe kërkojnë bashkëpunim. Gjithashtu më njoftuan që në bazë disa muajsh do të vijnë dhe një grup njerëzi që kërkojnë të krijojnë marrëdhënie, domethënë lidhje konkrete, dhe nëse unë do të arrija të krijoja një lidhje të tillë, do të ishte një sukses. Në qytetin e Kukësit u informova dhe kam parë që ka qenë një person i shoqëruar me dy, kështu që unë do t'i përmend edhe emrin sot, ka qenë Ismet Badallaj, dhe i kam dërguar njerëz, i kam kërkuar takim me komandën e batalionit Morinës, dhe takimi është organizuar të nesër në orën 6:30 tek Turizmi i Ri. Aty i kam bërë prezantimin në komandën e batalionit, me emrin nuk e kam thënë, po që janë komandë, do dëshiroj të fitë me këte emër, komandant Vlora, dhe jemi të gatshëm për të filluar lëvizje konkrete, aktivitet konkret për të ndihmuar me atë që ju keni pasur vështirësi për të organizuar. Unë dihem shumë i lumtur dhe tha më duhet që të lëviz, do më siguroni kalimin e kufirit dhe duhet i këtë njoftoj. Kemi siguruar, ai
qëndron dhe tek një familje patriote në Bardhoc, familja e Avdi Demës, edhe ata kanë qenë familjarisht punojnës të mi, po familje historikisht patriotësh, njerëz të nderuar, ata nuk jetojnë më, por emri tyre ngjelle gjithmonë, dhe mesazhi ishte që mbas një jave, ose brenda një jave, do të kthehej përsëri për të me shok dhe miq për të marrë çfarë ne kishim përgatitur që të kalonte brenda territorit të Kosovës. Kemi pritur një javë, 10 ditë, dhe nuk kemi marrë informacion. Atëherë vendosa që të rrezikoja dhe të vazhdonim lëvizjen, dhe kjo ishte vendimarrja ime, së bashku me djalin e Avdi Demës, Enver Demën, me një Arben Bunën, familje të nderuar, njerëz që sot jetojnë dhe unë i përshëndes këtu, dhe një ushtarakun tim, i mos gaboj, ka pas emrin Ilias Durako, se Liman Durako, se jam ka kaluar shumë kohë, kemi shkuar dhe se cili ka marrë armatim, dhe unë që mos i përmendim me detaje, po ky është fillimi dhe kemi dalë në Koritnik, në bashkëpunim dhe me ushtarak që siguroni kufijin që punonim për ne, organizuam planin dhe kaluam atan. Kemi dalë në malin e Shkozë dhe për mi zhurë, pasaj kemi pritur, plani ishe që unë do të hyja në zhurë dhe do të tërkisja në një derë për të marrë informacioni dhe të përmëndja emrin e personi që unë takova në Kukës, Ismet Badal. Aty në Kukës, në falin, në zhurë, u thasht do dalë unë dhe për para me ishin dy bura që në aflisin në sërbisht, unë e thasht dhe nuk dua, nuk e kam dëshirë ta përmën atë fjalë, por në që se duhet, të thoni ju, unë a që kam mësuar, dhona, do gjiva më më zgadoj, ajde këtu, thasht, unë i them këtyre në ive, që më shëqironin, ju e keni armatim të bolëshëm, ata në kapën, thasht, në kanë zbuluar, edhe unë dole, thasht, hajde një ju, thasht, edhe po dalë unë, thasht, edhe pak mosha dhe dëshira, se ku kam dalë, kam para të qatit e kuqe të Kosovës, nuk më bëndër përshtypje edhe të mos plasim tani heroizma, po edhe që të ndodhë të diçka isha shumë krenar, sepse do të thoshe e bëra diçka, pak më përpoqja. Dola dhe, kur kam zirë armën, ata thonë komandant në avrave. Edhe kam avrë, ka që në zemi me Ismet. Aty unë të atua, se zemi dhe kemi shkuar me një familje, aty unë kam takuar dhe kanale të tjerë, lam armatimin diku dhe jemi ullur tek nga kanë qërët e shtëpia e një studenti që ishe në Zvistër, në ka arë dhe mësusi në ndërruar së dhe i ozhe aty e më kapuar, në kanë arë dhe të tje, po në tajmë në bajmën, të edhe ka qene bashkimu dhe të gjerë në një, kanë qene të tje dhe të njësën pasaj ka arë dhe Bejdini, Bejdin Havaci, një dëshmori Kosovës o dhe unë duhet i përmëndë emrin, ta një në qofse kemi rojnë datë gabim, unë i kërkojnë ndjesë, po këto janë gabimet të kohës. Aty unë ndërtua strategia, ka qenë dhe Alush Shala, kanë qenë dhe të tjera Alush, mos ka bujë bashkima Azdreku, dhja, ta themi këtë se pastaj dhe kjo ka qenë takimi parë, mos ka bujë, jemi, jam këthyre mrapa dhe të doja tani që të vazhdojmë këtë me bashkëpizetim, se të doj që të bëjmë, kështu që mirë është flasë dhe shoku Alush. Dhe bedria këtu është i kështojmë gjera të ashtu si të kemi shumë për të tënë, po thjesht kujtime dhe duaj që këj mesaj të jetë mesaj falenderus dhe bashkus për të gjithë ne, sepse e ardhme janë shumë e rëndësishme, dhe sa kjo, këto që kemi bërë janë gjera që historia në farë njëra vë tjetën do t'i thotë dhe do thuen në drejtime të ndryshme, por duhet t'jetë e sakt ajo që për cjellim që t'na bashkoj, që për mua e rëndësishme është që këta dëshmorë, këta erojnë të adinë që nuk e kanë filluar luftën 97-ën, po e kenë filluar 174-ën dhe kenë filluar, kenë dhënë shumë, kenë bërë shumë dhe unë, mushtarak kam qënë dhe kam pasë për detyrë. Kështu që flasim për vitin 89-92 këtë aktivitet, për ndaj që për data më i sakta lush, me i që edhe me i ri. A i me këtë rast ka kujtuar disa nga evokimet dhe ditët e para të njohës me ilegalen dhe me ilegalistët e njohër si Bejdin Hallaçin, Alush Shala dhe Ilias Murina.
Më pastaj Alush Hala, njëri nga ilegalistët e parë të luftës dhe armatimit, me këtë rast ka evokuar kujtimet e tia bashkë me Bedri Hoxhën dhe Zafir Berishën. Zuhur, do të më ndonë në qenë pak mara që nërë dhe më shkurt, dhe do të tërmeni pika më veçante që kujtojnë mu, për ndryshe historinë ne nuk e bëjmë, sepse historie nuk fillon asme ne dhe nuk përfëndonë shqyqymi ne. Unë do jo thamë, për herë të parë kërë kemi kalu në Shqipëni, për qenë 15 gusht i vitit 1990. Dhe në përmëshku në Kukës, që prej Këtuvit, apo në Morinë, që nuk i bjen më shumë se 22-23 km, ne kemi bët i kumë 760 km, në duke të përmes Greqis, për t'i u për edhe gjurëmët që ku jemi. Realisht, në atë utim kena shkua, unë, Beadina Loqi, edhe Ilaz Mërina, me makinë të Ilaz Mërinës. Por realisht, për vojtën tonë, kanë qenë të informum edhe Gjavit Haziri dhe Ramadan Avdiu. Ishin kompetente, ishin organe mëj lartë i kohës, po flasim i Levizjes Populorët Kosovës. Gjithmonë po flasim për kohën i Legolës. Vajtja jonë dhe arritja jonë nuk po i përmenja ta mundim, ta rrugës, edhe pse nuk i nifshim ta rrugë, po kur kemi arrit në Kukës dhe në familjen Babës Dem, që sa pa folje Leonarde, aty kërë komandant Vlora, në ka marrë dhe vizitën e parë, që i këna bo në ka qu të reporti u shtarak. Kër jemi shku, kër i kishtë organizuat të ikun rrës 100-150 u shtarë, mësë të nështa, sa më një disak në numër, po kishtë po një rështim, edhe pse ishte mal, vjesh, gura të, po ata një parë e dhanë raportin, edhe në përshëndetën Shqipë. Pra jetë parë, në petegjar një raport Shqipë, atinë, në kishim kryu shtërinë, shërbimet Jugoslavë, po servisht, edhe unë, edhe Beatini, po edhe i lazi, drejtë në dhe në shkun pak lotë nga emocionet, kjo edhe pëse ishte mërit, pëse ata ju Kosovën, dhe do të lironi, dhe me të qajta, me lota, jo të është me lotë, nuk do të shlironi, po kjo ishte një moment, një emocion i qashtit, edhe kime nëjtë me komandon Lorën, të ku dy ditë. Kemi nëjtë, kemi bisedu kohët gjatë, kemi planifiku gjërat ndryshme. Kuptohet, përgjesh kryesor ka qenë Beadini. Unë kam qenë një, aj ka qenë në përgjesh edhe ushtarak, po ma shumë politikë. E unë jam marrë me pjesën teknike, që komandotit në të kohë i ka pas pëlqyë, pëse unë i pëlqej edhe armët. Si rrim ka ra, do më dhonën me pritë dhe me përcjellë, naturisht se atyrë o konë shumë problem me pytën kush është emën bë emën, do më dhonë asë sovjetës, ka qenë, do më dhonë, randi me pytën se si quen, por naturisht të vishin përmes njerëzve sigur që ishin të organizumë, për shemon Rifati Jashari, Baca Rifat, ka kalu përmes kësaj vije, që në atë kohë nuk e kemi ditë kush është, po që kemi pas për detyrë, me marë në vendin e saktur, me qunë në vendin e saktur. Falemderi që keni gjithë kohë, kështu që me artu, me na vizitu edhe me bashkëbisidu pak, me evoku ato momente të së kalurës, e për cilën nga ka prunë deri të kjo liria, të liria dhe panvarsia. Dere sa ju po flisë një unë e normal që ka kalu një ku bukur e gjatë edhe në paska nike dhe disa emra, kështu të edhe neve, po na freskohet pak memoria që imi përgojtu edhe disa shokë, nështë edhe që janë në mesin tonë edhe mbajta edhe dërshënime. Si do që tjetë, shokët, kolegët, bashkë veprimtarët, bashkë luftetarët, vestan disa nga fjallët, po kyqëm tja
disa mendime se s'po di dhe ku më orientu, se vërtit edhe kështu era si pa pritur se disha dhe edhe mënyrën edhe e takime se ka kalu edhe një ku. Me Nardin do të njifemi pak në rrethonat veçanta, që e tha dhe Nardi vetë, lidhët për mes Ismetit. Ismeti na kemi qenë aty afër shok, bashkë veprimtarë dhe kështu në ka dhonë këtë ide se jem në një lidhje për qashtje të interesit për gjithshëm, është jemi vunë në një kanal edhe normal, kur më ka dhonë ato sharimet, unë e kam bështje si nismë, si iniciativë. Po, kur jemi taku aty viteve 90-ta, kur na edhim, po këthemi pak mbrapa situata viteve 89, si edhe Nardhje përmeni, ma në viteve 90-ta, situata politike dhe sigurisë gjithë një vite duke u kesu, sa ishi informu edhe disa parti të reja se që ka qenë lidhe demokratike, por na disa shok kemi mendua se ta sa ideja dhe koha ka tregu që kemi pas të drejse edhe amanetit parve se me Serbin nuk ka dialog, ata njofin vetëm forcen. Për meritat e luftës kanë folur edhe Shef Kyhysa, guvernator i misionit të përpaqja dhe prosperitet, si dhe deputeti nga Shqipëria Koço Tahiri. Ju përshëndes të gjithve, në emër të misionit diplomatik paqe dhe zhvillim, mision botëror paqe, partner me shumë misionet të tjera paqe, dhe jam krenar që jam sot midis jush, në këtë seli hyjnore, ku ju shpalosët aktivitetin tuaj luftarak ndër vite, aktivitet që i shërbeu kësaj paqe që gëzon Kosova sot. Misioni ynë ndër vite ka përzgjedhur luftëtar paqe pas vdekjes apo luftëtar të gjallë që kanë aktivitet dhe konkretisht ka vlerësuar heroin e popullit Adem Jashari pas vdekjes me titullin luftëtar paqe ambasador nderi për paqen botërore si dhe misionar i paqes botërore. Ka vlerësuar gjithashtu pas vdekjes heroinën tuaj, në mos gaboj, Hyra Emini Mira, një vajzë që ka dhënë goxha kontribute dhe që është shpallur heroin e Kosovës, me kontributet e saj, me sakrificat e saj. Pra kjo seli që ju sot jeni mbledhur, është ngritur mbi gjakun dhe sakrificat tuaj, dhe është vërtet një seli hinore, një tempull hinor. Atëre, ndjem plotësisht i privilegjuar që ndodhem në mesin tuaj. Sigurisht një falënderim të veçantë kam për Nardin, dhe ndjem krenar që jam shoku dhe miku i tij për veprën që ka bërë. Sigurisht veprën e ka bërë në bashkëpunim me ju, dhe dua ta falenderoj, dhe vepra bëjnë jo vetëm të mëdhenjt, por vepra bëjnë dhe të vegjlit, se pa që një vogë nuk mund të bëjnë si mamë. Aktiviteti që ka bërë Nardin në atë kohë, është me të vërtet aktivitet për të përgëzuar, po është aktivitet heroik, i cili në bashkëpunim me ju ka bërë gjitha të punët mira. Unë sinqerisht e falenderoj, ta them sinqerisht, e falenderoj nga zemra, se në të moshti du të kështë qenë një 23 vita sa ke qenë, shë që është me të vërtet i e për të falenderuar, dhe unë gjej rasin, me gjese jam mimë më shuar këtu, kem 76 vjetë, të falenderoj nga zemra, ke bërë një punë me të vërtet të shkëllqyër, bashkë me Alushin, bashkë me këta zotrinjëtë, dhe për mua i një erojnë. Unë, edhe unë kam bërë sa aktivitet dhe kam qenë në këshillën koordinus për shlirim në Kosovës, nga Shqipëria, kam marë
ata zotrinë të që vinë nga jashtë për të qenë bullnetar në shtrinë në zyra qëmëtare të Kosovës. Edhe më dukshe si kur kisha bërë në jetë madhe. Tani të them sigurisht. Bravo, Nardi. Ti ke bërë një jetë të mirë në të kohë. Unë e kisha për obligim, por nuk më duke që pas kam punuar, pas kam qëtë kotë. Të lumët, ju lumët të gjithë juve dhe ju falenderoj nga zemra. Që është ndërruar. Së fundi, Alushala ka falendruar për pjesëmarrjen e komandant të Vlorës dhe për evokimet e tij të kaq të rëndësishme. Ai me këtë rast tha se, pa vlerën, pa ndimin dhe pa po kështu përkushtimin e madh të komandant të Vlorës, zërsh se do të vinte liria e Kosovës. Ai tha se kur e priti Rifat Jasharin, i kishte mbetur shumë merak që të takon të komandant të Vlorën. Me këtë rast, Leonardi tha se i thash se unë jam komandant të Vlora. Kjo ishte kohë kur punoj për Kosovën me ilegalitet të plot, por që ishte lufta për liri. Takimi ishte ingrot dhe shumë vlazror duke kujtuar fillet e luftës dhe punën e paludhur të ilegales e Kosovës.